Kur njëri nga konkurrentët tha se unë di të këndoj. E filloi këngën dhe kur mbaroi, juria filloi të japi vlerësimin. Xhaxhi visi i jepte të gjithëve nga një mundësi. Ai i thoshte fëmijëve: "Për mua ti kalon." Apo, dhe Teta Albana e mirë ishte, të jepte kurajo, ishte e këndshme. E përshëndesim nga ky ekran. Teta Albana, të duam shumë! Më i repti ka qenë profesori ynë, që nuk të falte fare. Ti mordjal këndon nga halli, na këndove për qejfin tënd. Përgatitu më mirë që vitin që vjen të na sjellësh një performancë më të këndshme. Profesor, mere si kompliment këtë. Ju lutem një duar trokitje të fort për regjizorin ton. Tani ka ardhur momenti të ndjekim talentet e vegjël në audicionin e dytë. Si janë paraqitur ata? Mbetet thjesht t'i shihni. Tira një herë vjen si kjo. Interlules ngjyra shikojmë sot. Fëmijët sot të lirë. Ti këngë bukur mos ndalo. Për të ju sot plot magji. Për një sufleta në tuba drim. Në pace dhe lirin. Shqipja kratë hap në fluturin. Njëri kratot për mbihar. Quhem Ariola Papaj dhe do të këndoj këngën Dua më shumë Shqipërinë. Dua mëngjeset e majit, kur këndon bilbili fushës, kur fryne roza e malit, edhe qarku është i skuqur. Dua lullet e fushës, në mëngjese kur jam plot me vesa, do të shkate bardha të çupës, që vete me vrap t'i presëm. Por nga gjitha to më para, dua më shumë Shqipërina, që ti vejo puna mbarë, edhe për jetë ta ketë lirina. Poezia ime e ka titullin Shqipëri. Tani do ta filloj. Shqipëri, Shqipëri e bukura ime, i çdo çast në zemrën time, e bret botën anikon, s'ka si ti në asnjë vend, s'ka si malet hi rënda, kështë larta për legjenda, plot me britma trimërie, plot me zana bukurie, s'ka si burimet e tua, ujë ftofta gjimbuluara, s'ka si fushat boja gjenda, flori lart e flori brenda. Shqipëri, hynesha ime, të falem plot për gjërime. Derën hapur mbaj për herë, për mua dhe shumë të tjerë. Unë jam Klea Çavushi dhe të këndoj një këngë që quhet Hoki Koki. Hoki Koki. You put your own hand in, you put your own hand out, you put your own hand in, and shake it all about. You turn hoki koki and you turn around. That's what it's all about. Dun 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 dun. You put your own hand in, you put your own hand out, you put your own hand in, and you shake it all about. You turn hoki koki and you turn around. That's what it's all about. Dun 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 dun. You put your whole self in, you put your whole self out, you put your whole self in, and you shake it all about. You turn hoki koki and you turn around. That's what it's all about. Ardurate në sjellë, jeshta qeshtë dhe në sot të kam që dhurata plot, hapi tuat vëk, shpëndje dhurata të ndimbush, më dalë të gjerush.
Do të recitoj një vjersë tjetër që ka titullin Dhel pra dhe rushi. Dhel për e mallkuar, doli nga shtëpia, e kish marrur ria. Vate për të gjuar, she një pirgull me rush plot. Bën t'i zërë dhe si zëdot, dhe si s'mund do t'i zërë, tha, qenë ka rush të pa bërë. S'jan për mua. Nuk i dua, le t'i hajë ndonjë tjetër. Ç'mund të thoshte zonja Dhelpër? Leonard Zaushaj do të them një barsalet. Ishte Gjermani, Shqiptari dhe Italiani. E kishte mbreti kush qëndron në një hotel me një fantazm do japi gjysmën e pasurisë. Vajti Gjermani atje dhe më pas doli fantazma, tha unë jam fantazma me sy të nxirr. Ai ku me vrap nga frika. Më pas vajti Italiani, doli pra fantazma, tha unë jam fantazma me sy të nxirr, iku edhe ai. Pastaj erdhi Shqiptari, doli fantazma, tha unë jam fantazma me sy të nxirr, tha Shqiptari do rrish mirë t'ja për të nxjerrë dhe syrin tjetër. Aja, sa krenare, shkronje pa në betare, a nuk është kjo e vërtet, shkronje pa në alfabet? Mëso dhe mua, vjeshta qesh, edhe thot, të kam si dhurata plot, hapi duart vogëlush, plot me fruta do t'i mbush, moll, dar, ftojnë dhe rush. Kuqen e fëmiris, fli, më thoshte nëna në mesdit, o birë, se gjumi, fëmijët, i rite i shëndosh, po unë si për i natë, nuk mbyllja do të sy, pasi dëgjoja si këndonte për mbi pemë një kokosh, po unë nuk mbyllja do të dy syt, se ndiqa me mendje nga pas një flutur, ajo më thëriste, eja me mua në arë, dhe unë rendja pas krave të saj të bukur, po unë nuk mbyllja do të syt, se dëgjoja se si këndonte një gjinka, për mua jo bëj një shok i dytë, për mua ja thoshte si kitar. Unë nuk mbyllja do të dy syt, se luaja me mollkuqen e fëmiris, ajo si në ëndër, më dele dhe sot, kur eci mi trikën, duke trokitur trak e trok. Këngë vjesh për kongresin e Lushnjës. Në zemër të Mizaqes, 80 vjet më parë, u mbajti kongres i madh për popullin shqiptar. Sfitur plane shofiniste, ishte kongres rëndësi të madhe kishte, trimat lidhëmbes, u rivendos pavarësia dhe shteti sovran, hiq një dorë nga Shqipëria greke italian. Sa Suli dhe do këndoj një këngë me titull Sa e dua Shqipërinë. Dua mëngjeset e majit, kur këndon bilbili fushës, e fryn e rëza e majit, edhe qaj ku është i skuqur, dua lulet e fushës, në mëngjeset kur jam plot me vesa, do të shkate bardha të tupës, që vete me vrapët i